Një mbrëmë bashkëqytetar të nderuar. Unë jam profesor Lush Shusaj, profesor në Universitetin Bujqësor Tiranës dhe kam ardhur me qëllim për të shprehur mirënjohjen time të thellë ndaj çdo qytetari që reagon, sepse në të gjitha kohrat detyra themelore e çdo qytetari është që të reagojë, të protestojë sa herë që korrupsioni e sposton shtetin, sa herë që shteti i bën vend korrupsionit, ignorancës e hajnisë, duhet mbrojtur shtetin. Dhe i bëj thirrje të gjithë shtetasëve shqiptar, bashkëqytetarëve, vëllezërve, motra, hajdeni protestojmë, të rezistojmë e të luftojmë për liritë dhe të drejtat e njerëzit. Të protestojmë e të mbrojmë opozitën dhe opozitarizmin nga sulmet barbare e lukunia komunisto-bolshevike mbi çdo demokratë, mbi çdo strukturë demokratike, sepse e din shumë mirë pasardhësit e Miladin Popovicit e Tenverhojës, e Dushan Mugosh, s'ka qenë dhe i burë mirë Dushan Mugosha, Bari Viqash, Macedoni, e din shumë mirë që inekzistenca e opozitesh është ekzistencë e diktaturës e diktatorve. Pastaj, protestoj edhe për një arsye tjetër, për të neveritur, e zhvlerësuar, e përbuzur, deri në ekstrem, e spektaklin e ndyrë që ofroj ky shtet kur arrestoj me profesorin e nderuar Jamambër Maltezi. Ne njohim prej 10 vjetë Jamambër Maltezin. Jam kryetar sindikate dhe këm pasur për krah në levizion për universitetin, në protestën e studentve, në mbrojtjen e territorit të kampusit e universitetit. Dhe ky njeri nuk e njohim Jamambër Maltezin as për hajdut, as për ignorant, as për mashtrues, një burr shumë i nderuar e një intelektual i nderuar. Nuk merrem as me gjykimin e as me analizat e drejtësisë, se nuk jam asaj fushë, por shpreh indignatën time të thellë për çdo cenim profesori apo intelektuali në këtë Shqipëri. Boll na keni debue, mos na deboni, mos na bini qaf. Së treti, i bëj thirrje të gjithë profesorëve dhe studentëve, mësuesve dhe nxënësve të Shqipërisë, prindërve të nxënësve dhe studentëve të Shqipërisë, ngrihuni o njerëz të mirë e t'i kthejmë shkollat dhe universitetet në shërbim të edukimit dhe në shërbim të përgatitjes profesionale. Boll shkollat dhe universitetet në dorën e zezë të partive. Boll shkollat dhe universitetet në shërbim të votave e të punësimeve nepotike të partive. Janë t'i kthejmë në qendrat e rritjes dhe të edukimit të nxënësve dhe të profesionistëve të Shqipërisë. Boll nga 10 e 12 mijë student në vit duke ikur jashtë. Boll nga 10 e 12 mijë maturant të rritur me pikën e hallit duke ikur jashtë. E janë jo njerëz, se jemi të Shqipërisë e nuk jemi të Edi Rams, nuk jemi njerëz haram. Jemi autokton e mos ja kemi frikën kërkuj. E janë një t'ja lëmë shpirtin dorë çdo diktatori, derisa të marrim lirit dhe drejtat njerëzore në këtë vend. I bëj një thirrje të sinqert. Çdo zyrtari që njen vetën që ka një pikë gjak shqiptari e që ka hangër bukën e ka pi ujnë e kësaj toke, ta ulin dozën e arrogancës dhe të korupcionit e të nalën të lirë të jetojnë në vendin tonë. Unë jam 6 vjetë në familje, 4 i këm jashtë, e këm mjetë vetëm me grunë këtu. Kjo është pisleku serbo-komunist, as gjatë tjetër vlezër. Dhe funit, ju lutëm, ju jeni bif shatarësh, unë jam bir bujku, dhe
Юлютом фермерт шифрис, чфаркени, псенюк рагони, айшини фермерт и германис, ян низ зететрехер мате субвенционуар сею, ян ничингер мате механизуар сею, кан лабораторе районале и дзисшка молярт сею, кан косто мотульта, кан трезет сигурта, кан бройте штетроре, нрса ют че детюрохан мегел молтен канал, Трангунь канал, Домотен канал, Чеверися непотике и хайдутроре, крахиноре, идиоте, юа колофит и лопт. Тани пою колофит или пулят, ю лят тока дер, ю дютрой ме мор сапотен, куноштим мам ждо мораль нерзор, штетрор, да фетар ме пре молен, ме пре рушт. Në cilat kini rritë fmit, jo vlezër, pris një krat dhe kamt e kësaj klike të ndyrë nepotike e hajdutrore. E janë vlezër e të bashkohemi e të dalim për zëtë venit tonë. Unë e këm vujtë mbil kurën ti me diktaturën e ndyrë të komunizmit dhe i bëjthirje zdo ishtë persekutuemi. E janë të qojmë në vend punët e lanu na përgjysë. Dhe fundit do të mbyll me dy klithmat e shpirtit tim. Posh diktaturat, posh diktatort. Roft sa malet e kësaj toke Shqipria dhe shtetet e bashkuarat të Amerikës dhe bashkimi Europian. Ata që janë rojat e nderit Shqipërisë të botës. Mirë njohje vlezër. Streets are sparkling.